Jemi në këndin e bisedës nderuar teleshikues, do flasim për platformën e shërbimeve digjitale për bizneset kosovare, biznesi im, me Hamz Morina, që është zëvendës drejtori i programit Access. Përshëndetemi më njëherë me të. Zotin Morina e kemi në vjen. Përshëndetje zoti Morina, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi nga Prishtina. Atëherë, zoti Morina, siç e paralajmëroi edhe Algeta këtë bisedë, do të flasim sot për platformën e shërbimeve digjitale për bizneset kosovare. Pra biznesi im, që quhet Access apo jo, po e theksoj mirë, me shkurtesa. Na trego pak a shumë për këtë platformë, lutem. Po, pa tjetër. Platforma biznesi im është në kuadër të përkrahjes që projekti Access po i ofron Agjencisë për Investime dhe Përkrahje në Ndërmarrjeve në Kosovë pjesa, dhe synon që të avancoj portfolin e shërbimeve që Kiesa i ofron komunitetit të biznesit. Projekti nga Access nga ona tjetër që e ka emrin e vërtet, do të thotë qasja në tregje dhe shërbimet e digitalizimit për bizneset në Kosovë, është një projekt 44 muaj që është i financuar nga Agjencia Austriake për Zhvillim dhe kofinancuar nga Ministria e Tregtisë, Tërmarrësisë dhe Industrisë dhe Ministria e Ekonomisë. Ky projekt synon që përmes ndryshimit sistemit të tregjeve si dhe digitalizimit që ju ndihmojnë kompanive kosovare, si të mos atyre që janë në udhëheqje dhe në pronësi të grupeve të marginalizuara, kërë një qasje në tregje të reja, si dhe do të të pynon që të avancoj ato në aspekt të transformimit digital, duke mundësuar kështu që ato të rritën në aspekt të konkurrueshmërisë dhe performancës. Realizimi platformës biznesi im është një hap i rëndësishëm drejt arritjes së qëllimeve të projektit, dhe pasi që projekti Access është financuar nga Republika Austrisë përmes Agjencisë Austriake për Zhvillim, projekti po ashtu synon që të bartë praktikat e mira nga Republika Austrisë, dhe platforma biznesi im që është lansuar dje po ashtu është e bazuar për këtë në një platformë të suksesshme nga Republika Austrisë, që tani më para shumë viteve është themeluar dhe udhëheqet nga Oda Ekonomike Federale e Austrisë. Platformë kjo që në Austri quhet Gründer Service, për kryer në Shqip do të ishte do të thotë shërbimi themelimit, dhe është kjo platformë që në Austri tani për shumë vite po i ndihmon startupet si dhe kompanitë e etabluara drejt zhvillimit dhe prosperitetit. Mirë dhe të djenë të gjitha mediat këtu dhe natyrisht na vjen mirë pse është marrë një iniciativë e tillë. Flasim tutje për shërbime dhe mjetet digjitale që do të ofrohen në kuadër të platformës. Edhe çka përfshin ato konkretisht? Përfshin disa gjëra, ndërto edhe doracak e broshura mbi format juridike, procedurat e regjistrimit, taksa dhe tatimet që realisht kanë qenë goxha pengesë. Po, pa tjetër. Do të thotë platforma biznesi im ndjek dy qëllime, i pari është digitalizimi institucioneve publike dhe shërbimeve që ato ofrojnë ka shi komunitetit biznesit, dhe në dy, përmes të ofrimit të shërbime të tilla digitale, platforma synon që të rrit shkollën e mbijetesës të kompanive startup, si dhe të fuqizoj konkurrueshmërinë dhe performancën e kompanive ekzistuese. Në mënyrë që të arrijë këtë, platforma ofron do të thotë vegla dhe shërbime ndryshme digjitale. Në kuadër të platformës që gjendet në linkun biznesi.rks.vizgov.net, bizneset mund të gjejnë broshura të ndryshme, mbi aspekte ndryshme të regjistrimit të kompanisë, bërit biznes, broshurat që pastaj i tregojnë edhe për benefitet që sjell digitalizimi, për post broshurave, platforma përmban edhe vegla për vetëlirësim, kemi veglën për vetëlirësim të ndërmarrësisë, ku ndërmarrësit e ri përmes pyetjeve dhe përgjigjeve mund të bëjnë një test të ndërmarrësisë që i tregon se i kanë gjitha aftësitë që nevojiten për të qenë ndërmarrës dhe ja kuzime se në cilat sfera duhet të përmirësohen, po ashtu kemi edhe testin e gatishmërisë për eksport, që njëti ndikon kompanive që synojnë eksportin, të shiqojnë se ku i kanë përparësitë dhe mangësitë dhe në cilat sfera duhet të avancuar. Tash, një vegël tjetër shumë e rëndësishme në kuadër të platformës biznesi im është edhe biznes plani online, dhe plani financiar online, ku kompanitë kanë mundësi përmes muzimeve të japin përgjigje dhe kështu të ndërtojnë një biznes plan narrativ, po ashtu nga ana financiare platforma ju mundëson bizneseve që duke dhëna financiare bazike, si që janë, do të kostoja punëtorve, planifikimi i shitjes, investime që i bëjmë, do të platforma në anë tjetër e metë përsi për ndërtimin e gjitha pasqyrave dhe financiare dhe planifikimeve financiare, duke ju mundësuar kështu edhe ndërmarrjeve startup dhe ndërmarrjeve cel të vogla që nuk kanë një kurit nda financiare që të ndërtojnë pasqyra financiare. Një vegël
fundit, që janë poshtë duat të përmet, janë edhe webinar, të është padrë platformës të të realizohen të ardhmen në periudat e mujore, webinar ku do të bashkëpunohet me konsulentët dhe me ekspertë fushave ndryshme, ku do të flitet mbi tema të caktuara. Gjitha ta webinar do të jenë live, në kohën kur kualifikohen, dhe përmes platformës gjithë përdorues do të kanë mundësi pastaj të bëjnë pyetje në kuadër të qytetit, do të marrin përgjigjet për pyetjet e tyre, dhe të gjitha këto webinar do të ruhen edhe në platformë, kështu që do thotë aty do të ndërtohet një datotekë e temave ndryshme që do t'ju mundësojë ndërmarrësve pastaj që të informohen mbi këto tema në tarë. Do thotë një falloj identiteti për bizneset, identiteti që të krijojnë ata si bizneset që janë, a keni krijuar kontaktet, a keni filluar të krijoni kontaktet e para me bizneset kosovare, çfarë mendon ju, cili do të jetë interesimi i tyre, kërkesa e tyre në këtë platformë? Platforma është lansuar dje në kuadër të një eventi lansues ku kanë marrë pjesë të panel edhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme që janë për mbështetje të biznesit, edhe feedback-u që kemi marrë edhe nga ata ka qenë që gjitha veglat që janë të përfshira në platformë janë tetë të nevojshme, si për startup ashtu dhe për kompanitë etabluara, dhe vetëm e shohëm edhe nga raportimi i përdorusëve platformë se bizneset kanë filluar ta përdorin platformën. Natyrisht që ne si projekt në bashkëpunim me Kiesën, do të bëjmë edhe promovimin e platformës tek bizneset, do të të përfshirë këtu gjitha grupet si start-upet, ashtu dhe bizneset mikro, të vogla dhe të mesë. Zotë Morina, pandemia tash një vit e sa na ka mësuar shumë gjëra edhe sa i përket teknologjisë, e kemi thënë e rithën disa herë, po e rithemi edhe sot në program që teknologjia e ka lehtësuar punën. A ja keni pa hajrin, ta themi në thonjza, zhvillimit të teknologjisë për të zhvilluar këtë platformë të shërbimeve digjitale ndryshe nga që mund të ishte në mënyrë tradicionale? Sigurisht se po. Mendoj që po dhe gjithçka më e lehtë po bëhet tash. Po, natyrisht se po. Faktikisht, ne jetojmë një kohë që e mërus e ka transformimin digital, edhe transformimin digital po ndodhë jo vetëm në sektor privat, po dhe në sektor publik. Shtu që edhe platforma është një iniciative re e digitalizimit sektorin publik, do të të është tira parë që po krijohet një platform, e cila do të të është në pronësi të agjensisë kosovare për investime dhe për krahin ndërmarrjeve, ku do të thotë një agjenci e tillë shtetërore po digitalizon shërbimet që ofron bizneseve. Tash, edhe në kohën e pandemisë, kur kemi restriksionet të vizjes, qasja që bizneset kanë shërbime digitale është shumë më e lehtë. Do të thotë, qëllimi i platformës ka qenë edhe ky, që shërbimet që ofron janë gjithë përfshirëse dhe të mund të konsumohen nga bizneset në anën mbarë të Kosovës, dhe kështu përmes shërbimeve të tilla digjitale të ulet kosto e bërë biznes, të ulet kosto do të thotë që ndërlidhet me shkuarjen në institucione për të marrë një shërbim të caktuar. Keni theksuar që platforma biznesi synon të nxisë ndryshimet e sistemit të tregun duke u mundësuar ndërmarrjet e Kosovës veçanërisht atyre të rrituara nga gradë dhe të rinjtë, apo jo? Po. Tash, vegla që në përfshim në kuadër platformës synojnë që t'i fuqizojnë sidomos bizneset që janë në përëndësi të grupeve të marginalizuara. Faktikisht, një vegl shumë e rëndësishme këtu është vegla e biznes planit, ku ndërmarrës të ri në mënyrë, do të thotë, përmes uzimeve mund të kryoj një biznes plan që pastaj do t'ju ndihmoj që të realizojnë objektivat e biznesit, si dhe përmes biznes planit do të kenë edhe pritje të caktuara rreth profitabilitetit dhe gjërave tjera të financiare të biznesit të tyre. Do thotë, kjo është një vegël që ata për shembull të kaluara në çdo të paguajnë, të shtatërtojnë një biznes plan, tash të njëjtën mund ta shfrytëzojnë falas dhe përmes këtij biznes plani pastaj të strukturojnë më mirë biznesin e tyre, të kenë një shkollë më të madhe të mbijetesës në treg dhe një shkollë më të madhe të zhvillimit që pastaj po ashtu ndikon edhe në zvoglimin e varfërisë dhe krijimin e vendeve të reja punës dhe mundësive për të reja të reja. Qëka deshta po të të përmendë, që edhe dje kemi përmendë kuadrë të lansimit që platforma biznesim në 4 muaj të ashëm do të jetë në fazën pilot, do të të fazë testuse, ku ne përmes feedback-ut që e marrëm nga përdorues, platforma në prapavi ka edhe një sistem të kompleks të raportimit, do të shohim do të thotë se cilat janë gjitha ato sfera ku duhet ta përmirësojmë platformën në mënyrë që ajo të jetë edhe më lehtë qasshme dhe përdorueshme prej përdoruesve, kështu që për gjithë ata që na ndëgjojnë sot dhe që e përdorin platformën ose dojnë ta përdorin në do të thotë linkun biznesi.rksvizgov.net,
i kisha lutur që të na dërgojnë poshtë rekomandime përmes formularit kontaktit që është në pllatën takuar. E çka pas 4 muaj, zoti Morina, pas kësaj faze testuese? Jo, faza testuese faktikisht është faza ku ne do të avancojmë platformën. Do të marrim feedback-un dhe do të avancojmë, do të thotë që ta bëjmë më lehtë përdorueshme, po ashtu platforma do të shkojë edhe shërbime mbase sipas kërkesës së bizneseve. Po, çfarë po ndodh dhe pastaj të shkojnë në shërbime. Po ashtu dje është thënë edhe nga ana e kryeshefit të Kiesës se një vegël e re që do të shtohet në platformë shumë shpejt do të jetë edhe vegla për ndërtimin e projekt propozimit. Kjo është një vegël të jetë rëndësishme që pastaj do t'ju mundësoj kompanive që të ndërtojnë projekt propozime që do të shërbejnë për aplikime në grante që ofruan për institucioneve. Tash, e mira e kësaj është do të thotë që projekt propozime ata do t'i ndërtojnë në një strukturuar dhe po ashtu për mes tip vegës projekt propozime do të shihet se a është projekti të nga ana ekonomike i mundshëm apo jo, a realizon kthim në investim. Por edhe për nga ana e investicioneve, ana e institucioneve, kjo do të jetë një lehtësirë pasi që do të marrin propozime që janë kvalitetit më të lartë. Zoti Morina, për të vërtetës ne në Mirëmëngjes i Kosovë shumë diskutojmë, çdo javë diskutojmë për ekonomi, ndoshta në çdo ditë kemi edhe kronikën për ekonomi në këtë program, por thuhet jo më kot që nëse arrin të investosh mirë në Kosovë, mund të investosh në gjithë botën sepse burokracia është shumë e lartë. Edhe investitorët e huaj na kanë ikur shumë për hir të vërtetës dhe kanë lënë shumë minus në llogarinë tonë shtetërore. A mendoni që kjo do të jetë një ose kjo do të jetë një mundësi e mirë që edhe investitorët e huaj privat të vinë edhe të investojnë në Kosovë me lehtësira? Po. Patjetër, harrova të përmend që platforma jo vetëm që do të ketë dikim pozitiv tek bizneset, ajo do të ketë dikim pozitiv edhe tek konsulentët, që tani mund ta përdorin për të ofruar shërbimet e tyre, si për shembull është rasti këtu i biznes plan që përmenda. Nga ana tjetër, një qëllim i platformës dhe i digitalizimit të shërbimeve është edhe që të përmirësohet radhitja e Kosovës në indikator të ndryshëm, siç është Doing Business Report apo Small Business Act. Do të thotë janë këto, po ashtu raporte që pastaj shikohen edhe prej komunitetit të investitorëve të huaj dhe që e bëjnë Kosovën më atraktive për investime. Ndoshta që kësha desh me thonë është po ashtu që kjo platformë është realizuar, si sa shumë dhe me herët, me mjetet të Agjensisë Austriake për zhvillim. Deshta këtu të shprek edhe mirë njohje si implementus i këti projekti, po edhe si partnerë në si Austriake për zhvillim, pasi që ne kemi qenë si kompani i konsulencës angazhum në implementim projekteve tyre, për ndihmën që Agjencioni Austriak po jep që shumë vite, si në sektorin e privat, ashtu edhe në sektorin e arsimit. Kështu që vetëm deshta ta shprek një falënderim edhe për Republikën e Austrisë dhe Agjencinë Austriake për zhvillim. Faleminderit shumë për këtë bisedë, zoti Morina. Ju urojmë shumë suksese në platformë, zoti Morina. Faleminderit që jeni pjesë e programit. Gjithatë që dëshirojnë të vizitojnë pra këtë platformë, biznesi im, mund të shkojnë në sx.com, në Facebook, Twitter dhe LinkedIn. Faleminderit shumë.